Radio Televizioni Adria Net monitoroi sot procesin e plotësimit të formularit A2 në shkollën jo publike Rilindja dhe në ato publike Leonik Tomeo. Fluksi I studentëve ishte I madh, por situata paraqitej e qetë dhe procesi u kryen në kushte normale. Të pranishëm në shkolla, përveç maturantëve dhe mësuesve, ndodheshin dhe shumë prindër, të cilët tregonin një interes të madh për këtë hap që përcakton dhe të ardhmen në fushat e studimeve për fëmijët e tyre. Probleme teknike nuk kemi patur deri tashti. Procesi ecën normalisht. Atëherë kjo duket që në zgjedhjet që I bëjnë lëndëve nxënësit. Në shkollën tonë, pjesa më e madhe e nxënësve zgjedhin lëndët kimi, biologji, sepse orientohen kryesisht nga mjekësia, orientohen nga shkencat, zgjedhin fizikën, zgjedhin matematikën dhe më pak degët shoqërore. Kjo është një trend I shkollës tonë në disa vite. Të degëve shkencore, po. Kjo tregon që edhe nxënësit që regjistrohen në shkollën tonë, zakonisht janë nxënës të cilët karrierën e tyre shikojnë të lidhur me lëndët shkencore. Sigurisht, ju e shikonin koridorët e shkollës ka prindër që lëvizin, të cilët I qëndrojnë pranë fëmijëve të tyre, sepse duan të jenë të sigurt, duan që ta prekin dhe ata fund-fundit suksesin e fëmijëve të tyre. Sot është dita e fundit e këtij procesi. Ndërkohë, maturantët plotësojnë me qetësi preferencat e tyre të studimit dhe shprehen për kamerën e Adrianet për tendencat përzgjedhëse që kanë këtë vit. Procesi I plotësimit të formularit është shumë mirë. Për momentin, domethënë ka shumë ngarkesë, po presim. Ju aktualisht e mbaruat këtë? Jo, aktualisht nuk e kam mbaruar, po do vi pak më vonë. Këtë preferoni të zgjidhni, një universitet shtetëror apo privat? Një universitet shtetëror, sepse më tepër tek mjekësia. Tani akoma nuk është se e kam mbaruar formularin, se kishte shumë fluks, por jemi në pritje sepse kanë ardhur nxënësit ta plotësojnë këtu në shkollë për më siguri. Deri më tani shumë mirë. Unë jam nxënës e shkollës Leonik Tomeo. Me sa po shoh, nxënësit kanë një pjesëmarrje maksimale, po vinë të plotësojnë formularët në shkollë, meqense ky shërbim tashmë ofrohet edhe në shkollë, por disa kanë preferuar dhe nga shtëpia, shumë shoqet miat, meqense në pamundësi për të ardhur këtu, mund ta bëjnë online. Tendenca e madhe që unë shikoj është kryesisht degët e mjekësisë, që mbizotëron, domethënë imazheria, fizioterapia, por gjithashtu edhe tek degët e ekonomisë, informatikë ekonomike, informatika është një degë që gjithashtu preferohet shumë. Këto janë degët që në përgjithësi mbizotërojnë tek bashkëshortarët. Procesi online ka mundësuar zhvillimin nën monitorimin e mësuesve të caktuar si përgjegjës për të ofruar asistencë teknike në çdo shkollë të qarku Durrës. Këtu aplikojnë edhe maturantët e këtij viti A1, po edhe ato A1Z që janë të një viti më parë. Procesi po ecën në rregull, po aplikojnë sipas kuotave të pikëve që kanë dhe për zgjedhjeve që ato kanë edhe në bazë të renditjes.